Për gjatë dy muajve të fundit, tre turistë të huaj rezultojnë të shtukur në malet e veriut të Shqipëris. I riu në foto quët David Cameron, është nga Australia. Më datën 13. etor 2024, rrethorës 8 të mëngjesit është njësur dritë thethit, ku ka humbur që do kontakt me të a e ti. Hera fundit që është parë është lugu i valit në Valbonë, vendi ku ndahet shtegu për majën e e Ndërsa një tjetër 73 vjeqar, turist aventurier që u thonë të i vetëm ka humbur kontaktet me datën 8 shtator të këti viti në malin e korabit. Personi që Mark Gjoris, 73 vjeq nga Belgjika, Telefonata e fundit me familjen është në 10 shtator rrethorës 20 të mbrëmjes. A i ka komunikuar familjes se disa njërez misor eftuan ato për të kaluar natën për shkak të shiut. Në datën 6 shtator, një klient lituanez i një bujtine në Valbon ka marrugën për të ngjitur në majën e malit të rosit. Duke lën të gjitha sendet personale në ambjendin e bujtinës, bët fjal për 34 vjeqarin me inicialet të kë që shikoni në foto, fati ti mbetët gjithashtu imbuluar nga misteri. Për rastet në fjallë, autoritetet vendore, policia shtetit në bashkëpunim e komunitetin dhe forzat armatosura kanë vjuar kërkimet për ditë të tëra. Në kërkim vicinarisht për rastin e fundit morën pjesë dhe organizatat të kërkim shpëtimit si nga Shqipria dhe Kosova, me pajisje profesionale duke vëshguar të gjithë terenin e vështirë malor, në përmjet teknologjis, por edhe helikopter të forzave të armatosura nga aeri. Ndërko, pjesë e këtyre kërkimeve janë bërë dhe familjar të turistëve të humbur, por pas një rezultat konkret.